Franca synon të ndërtoj 8 termocentrale të reja bërthamore në vitet arshëm, përveç 6 të planifikuar tashmë, shumë më tepër se sa ishin planifikuar deri tani. Një projekt ligj parashikon përveç 6 centraleve të vendosura, ndërtimin e 8 të rejave, të cilat deri tani ishin diskutuar vetëm si opsion nga qeveria. Në tërsi po diskutohet ndërtimi 14 reaktorëve. Ndryshe nga Gjermania, Franca po mbështetet shumë në energjinë bërthamore për të zëvendësuar termocentralet me qymyr dhe për të reduktuar emetimet e dioksidit të karbonit. Qeveria franceze dëshiron të zvogloj pjesën e karburanteve fosile në konsumin e energjisë nga më shumë se 60% aktualisht në 40% në vitin 2035. Ky objektiv kërkon ndërtimin e termocentraleve të reja me fuqi 13 gigawatt nga viti 2026, duke korresponduar me fuqinë e 8 reaktorëve të tipit EPR. Modeli EPR i zhvilluar nga Franca, domethënë një reaktor i ujit nën presion të brezit të tretë, duhet të ringjallte energjinë bërthamore pas katastrofës së Çernobilit të vitit 1986 dhe të ofronte fuqi dhe siguri më të madhe. Tre reaktor ujë nën presion të këtij lloji janë në funksionim, një në Finland dhe dy në Kinë. Megjithatë, ndërtimi në Finland nuk ka qenë i vetmi që ka paraqitur probleme. Projektet EPR në Francë dhe Britani kanë gjithashtu vonesa dhe rritje drastike të shpenzimeve. Sipas grupit publik francez të energjisë EDF, reaktori i parë EPR në Francë pritet të lidhet me rrjetin në Flamanville në Normandi në mesin e vitit 2024 për të testuar 17 vjet pas fillimit të ndërtimit dhe me një kosto prej 12.7 miliard euro, 4 herë më shumë se sa ishte planifikuar fillimisht. Si pjesë e reformës së planifikuar të tregut evropian të energjisë elektrike, subvencionet publike për centralet bërthamore do të vazhdojnë të lejojnë në Bashkimin Evropian edhe në të ardhmen.